falënderuar pranishëm. Tega e LDK-s në Kashani po hyn në këtë fushat zgjedhore me qëllimin më të pastër dhe më të sinqert, me besimin e plot të qytetarët e komunës së Kaçanikut, të cilët kësaj radhe do të korri fitore zbashku me ne. Fitoria jonë është fitore se cili qytetar pa dallim bindje politike. Të dashur qytetar, komuna e Kaçanikut që nga pas lufta është qeveri sërkeq, ka ngecër në zhvillim, është bërë vend i pa shpresë. Ne në LDK jemi të vendosur për t'ia kthyer jo vetëm shpresën, por edhe zhvillimin dhe përparimin komunës sonë. Për t'ia kthyer dinitetin qytetarit dhe komunës sonë, jemi bashkuar në një listë me kandidat me plot dinitet, për pushtim dhe guxim për të sjellë ndryshimin. Bashkëpunëtorët e mi të listës së LDK-s në Kaçanik do t'ju përfaqësojnë secili prej jush. Ato do të jenë me ju në fshat dhe qytet. Do të jenë zëri juaj ku brengat, hallet dhe plonet tuaja do të përcjellen në vendin e duhur. Të dashur qytetar, duke bashkëbiseduar me ju, ne kemi nxjerr programin konkret e që është kontrata e LDK-s me ju. Do të zbatojmë planin zhvillimor komunal dhe planin rregullues urban. Nga ditët e para janë angazhuar këtu në Kaçanik, janë angazhuar në Kosovë, s'ke dhënë kontribut dhe ne jemi mirënjohës për kontributin tuaj. Përshëndetje nga Selvazhonin Sani Aliaj që zbashku me ne antarë kryesisë Lidhjes Demokratike të Kosovës. Gjithë juve që sot jeni prezent këtu, ju falenderojnë këtë pjesëmarrje, sepse kjo pjesëmarrje flet për rikthimin e degës së Lidhjes Demokratike në Kaçanik. E dashmirë me marrë këtë fotografi të juaj edhe me dhënë edhe disa degëve tjera dhe me pasë si Lidhja Demokratike e respektojnë gjinin, si është pjesëmarrja. Lidhja jonë demokratike, kjo është komuna jonë, këto e në familje tona, këta e njerëzit tonë, dhe ju që dy herë që povinë kërë Kaçanik herëve të fundit, po vërtetoni me këtë pjesëmarrje të juaj, se sa është qytetërimi i zhvilluar në Kaçanik. Dhe unë besoj shumë që kjo qytetërimi juaj, që lidhët me respektim gjeneratëve, që lidhët me respektim të familjes, që lidhët me respektim të fesë, që lidhët me respektim të njerëzit, do të jetë edhe respekt i votës cilin ne bashkarisht do të japim për kryetarë natëshëm Kaçanikut, për njerën e juaj dhe njerën tonë, për Selim Rekë. Dhe kjo Kaçanik e meriton të jetë vend, i cili do të zhjetë dhe të shpallë një kryetarë të vetin që i respektojnë gjithë qytetarët, një kryetarë për cilin ne s'kemë u frimu fare që nesën ka me boka bime dhe ka mu përgjithë për aligje dhe ka me ikpe i Kaçaniku. Keni me pas njerën e juj, njerën cili do të punoj me juve bashkarisht, njerën që e respekton lagja vetë, e respekton shpia vetë, e respekton familja vetë, edhe respekton Kaçanikun.
si njerëz ne dëshirojmë të kemi për kryetar komunë. Asë gjo ma shumë. Unë ju garantoj. Taloshin. Që më trenë në kortë, dhe një ma.